Tak oni z sobą oglądali, to coś dito z domu, tak wody na tyle banowe na szkodę, to się nad endem podziem żywot. Мы делали сессию, мы дискутировали на двух статьях, доказательная карта за библиотеки за этим Кевис Балуем, сам один судил. Заменил икон, так как дальше тази за чуя, бледен кухам, мы сами не сели. Палимдевит, пошу мне это про икон. Да, абсолютно история. Да, но у нас икон на эффекте цикапе кнези, то сетя ката чпи кафе на ньес, тут икон тюя. Палимдевит. Кевис за такое директ на шкода, прошу сапсе, дуга цикур, тиди на шептар, кем не детурим. Çështja e Shkodrës është shumë e thjeshtë. Mungesa e investimeve që është ka ndodhur deri për 5 vjet nga qeveria ka sjell këtë situatë dramatike. Ajo çka është dhe më e rëndë është mënyra se si po e menaxhon kjo qeveri. E para një herë mos shpallja e emergjencës është një absurditet. Është e qartë për çdo person që do të shikojë diçka, që këtu jemi në një moment dramatik dhe që është e nevojshme që qeveria të shpallë emergjencën. Arsyeja pse nuk e bën këtë është për shkak të apo të mungesës në buxhet, shka të vjedhjeve të kësaj qeverie në buxhet. Qeveria është totalisht koshiente që nuk do mund të paguaj dot shqiptarët dhe të përmbyturit, pasi buxheti i Shqipërisë sot është në rrënim total për shkak të një bande, një 2-3 ministra, pushtetar, deputet, të cilët e kanë parë buxhetin e shtetit sikur të ishte buxheti i tyre personal për ta përdorur ato për përfitime politike, apo qoftë për investime fasad, siç është investimi mund të në Korçi asaj kullës që ishte 2 milionë euro. Pra në këtë kontekst nuk më habit fakti që ka zero interes të kësaj qeverie për qytetar, për shkak se kjo qeveri është shumë e zënë duke marrë me çështjen Tahirit. Ka 7 muaj që qeverisë dhe asnjë qytetar shqiptar nuk mund të thotë asnjë gjë për sa i përket programit qeverisë, investimeve të qeverisë, por vetëm ajo që kuptojnë është droga Tahiri. Sepse çdo ministër i qeverisë është i përkushtuar në mbrojtjen e Sajmir Tahirit. Rënja e Sajmir Tahirit është rënja e qeverisë, ose më saktë rënja e Edi Ramës. Qartë, kushtova. A vledi ti e ke përcjellur më shumë se përdo, ke më të intervistuar, juve kronikat e keni gati panë për 24 orë. Duaj një komentë nga ti, nga shëndosë në Shkodra. Bë, në Shkodra është realisht një dram e vazhdueshme që nuk ka filluar në 5 vitet e fundit dhe në sigur që nuk do mbaroj edhe në 5 vitet e fundit. Unë një më lakë se para në fundjavë kalova në zonat e përmbytura dhe realisht ajo që ndodhe ty është një dramë madhe, në dramë madhe kuptimi një vetëm për shkak se disa banesa të janë përmbytur, dhe disa banor dhe shumë banor më sak po përballen me situatën. Drama e madhe, dëmi i madh është në bujqësi për mendimin tim. Domthonë aty ka toka bujqësore, kanë parë sera, kanë parë me mijëra hektar të përmbytur. Dhe ne e kalojmë gjithë le të themi efektin tek fakti i shtëpive të përmbytura. Unë do të ndaj atë pjesë dëmin në bujqësi dhe dëmin në banesa. E para punës duhet të themi dhe duhet të themi ca gjëra. Mirë do të ishte që ata banorë duhet ta rishikojnë edhe një herë situatën e qëndrimit të tyre në zonat të përmbytura. Pse? Sepse vetë kanë thënë të vjetrit që shtëpia e buzlumit për na e shtëpis nuk është i zoti shtëpis, për është lumi, sepse lumi dhe ta merë, që do të thotë, mirë do të ishte që të kishte një program, sepse nuk është zgjidhja, shpallim gjendjen e emergjencës. Program vendosje. Për mua duhet pa diskutim një program afatgjat i cili do të mundësoj këtyre banorve, ndoshta me subvencione, ndoshta me koncesione, ndoshta me një lloj mundësie që ata ta lëvizin banesën që aty dhe ta çojnë në zona ku lumi nuk prek dhe zona ka boll. Unë nuk e di sa shtëpi janë kryesisht në Dajt dhe në Boll, sepse këta janë dy zonat kryesore që janë përmbytur, por mirë do të ishte një shtëpi, për një të vërtetë, nuk pa. Pikërisht, këtë një shtëpi mirë do të ishte që këtyre njerëzve të krijojë një mundësi, një dhe kjo është qeveria, sepse çfarë ka ndodhur? Ata banorë dikur për në mungesë edhe ose në duke qenë në zona shumë të larta, sepse kryesisht janë zona të Dukagjinit, të Dukagjinit tepër, që kanë zbritur për shkak të kushteve ekonomike dhe kanë rënë në fushë. Por kanë rënë në fushë para llogaritë faktin që lumi vjen. Do thotë që këta banor, duke qenë se dikur nuk ka patur një qeveri që t'i adreson dhe thoshte jo, këtu nuk ndërtohet sepse këtu vjen lumi të merr shpinë dhe si till, ti krijosh barr për mua siç është krijuar ndër vite kjo situatë, atëherë ti, zotri, duhet të shkosh ta ndërtosh shpinë në një zonë që nuk preket. Kjo është pjesa e parë. Pjesa e dytë, sa takon shpallës së gjendjes së emergjencës, është e vërtetë ajo që tha Klevisi pak më parë, një qeveri që ka krijuar koncesione për cilin ndonjë lloj oligarku. Në fundit është koncesione rrugës së Komit dhën
për kompaninë Kastrate dhe kompaninë Salillari, ku njëra për kompaninëve është Kuksian dhe i vë taks dhe i merë para Kuksianve të ti, kjo po që është një problem, sepse për 1.000 shtëpi, ose për 200 shtëpi, ose në fakt totali i shtëpive të prekura, ka qenë 400 shtëpi, ku maksimumi shtëpive që kërkojnë, le themi, ndim të parë për të përballuar situatën, janë maksimumi 200 shtëpi, pra një qeveri e cila kryon lloj-lloj koncesionesh, lloj-lloj PPP-sh, pra partneriteti publik-privat, duke dhënë prona publike, për cilin do oligarë, dhe kursehet për të ndimuar, për çfarë do gjendë emergjencë civile, për të ndimuar 200 shtëpi atje, kjo të regon një loj cinizmi ekstrem një qeverie që realisht nuk ka plan që të bëjnë ndërhyrën Shkodër. Mbetim sërish tek Shkodra. Edi Rama ka qenë ai që në vitin 2010 shkoi në Shkodër dhe tha nuk ka mundësi të përmbytet vendi dy herë brenda një viti, përveç se kjo për shkak të qeverisjes. Sot këto fjalë, nëse janë të vërteta dhe nëse Edi Rama e ka pasur realisht, të janë konfirmimi i asaj se çfarë po ndodh në këto 5 vite të fundit. Kemi një taks 10 euro, e cila vetë 50 euro deri në 20 euro për një autobus apo për njerëz që vinë nga Kosovë. Qëfar do bëhet? Sepse rruga alternative s'ka, investime nuk ka, diçka dhe ata banorë janë njerëz pa lekë. Edhe mish duhet të them që shtrëndica është e turpshme që një kryeministër i Shqipërisë të arritë të taksoj shqiptarët, motrat, vëllezërit tanë të Kosovës për interesat e tij private. Edi Rama e ktheu rrugën e kombit në rrugë të xhepave të tij. Dhe nuk ka lidhje këtu biznesmeni, se biznesmeni nuk e bën dot vetëm atë. Biznesmeni t'ja ofroi qeveria atë. Biznesmeni është biznesmen. Tu jetojmë kapitalizëm. Por kjo qeveri që të ushtrojë, shitu të një gjë, në Itali është 100 km për bën me 2 euro. Si autostradë, ajo atje arrin rreth 7 km, se ti nuk taksohesh nga Tirana në Prishtinë. Taksohesh për atë autostradë, ajo 7 km, dhe bëhet me 5 euro. Shku 5 euro, për duktu 10 euro. Ku është plani këtu, biznesit? Ku e ke ti, arsyetimin logikë ekonomikë? Kjo nuk ka vetëm lidhje me pjesën që unë e kam diskutuar, e kam thënë dhe stërthënë dhe vazhdoj të atëmë dhe i qëndroj fort, që programi i vërtetit qeverisë është varfërimi i shqiptarëve. Ai gjen mënyrat më të ndryshme, siç është kjo taks. Por kjo gjithashtu është një vazhdimsi e punës të atit të shpirtëror të Edi Ramës e Mberogjës. Ta kanë urrëti për Kosovën. Ky bëri atë çka ka ëndër të bëj Vučići. Të taksoj Kosovën. Të ndaj të taksoj Bashkimin Kombëtar Shqiptar. Bashkimi i cili vjen në Bashkimin Evropian. Dhe ky e takson, sepse Partia Socialiste nuk e ndjen, nuk e kupton se çfarë është Kosova. Ata nuk e kuptojnë që Kosova është gjymtyrë e Shqipërisë. Ata nuk e kuptojnë që ata atje janë motra vëllezërit tanë. Ata nuk e dinë historinë e Kosovës. Dhe mbi gjitha, dua të di se çfarë përfiton shteti shqiptar nga kjo taksë. A ka patur ndonjë transparencë për sa i përket këtij taksimi? Për këtë punë të transparencës duhet të themi se kolegët e vijnë të mundëjnash të shërbejnë. Janë ata që negociuan dhe që e çuan. Sot ka një qeveri në pushtet, e cila ka 5 vjet me të njëjtin kryeministër. Ky kryeministër duhet bënte transparencë për sa i përket çështjes taksimit rrugës kombi. Nuk ka as ministër të financave ta bëjë ishte. Ministri është medjetuar, nuk është ministri i infrastrukturës, pra, apo ministri i financave. Në këtë aspekt duhet të them që është një turp dhe mendoj që çdo qytetar duhet nga Kosova deri në Tiranë të çohet dhe ta bllokoj këtë taksim. Është Nuk do të keni thënë janë të Zoti Basha që është më qartë. Në sa vim dhe ta prishin se ajo as nuk diskutohet dhe absolutisht po. Por as sot nuk duhet lënë. Qytetarët nuk duhet ta paguajnë, duhet të refuzojnë pagesën, sepse kjo qeveri është një qeveri legjitime tashmë. Nuk ka kuptim më të ndjekësh rregullat të kësaj qeverie. Nuk ka kuptim më të kesh marrëdhënie me institucione inekzistente. Unë kam gritur një seri problemesh në parlament. Asnjë ministër nuk është përgjigjur. Qoftë edhe për gjëra elementare që kemi diskutuar edhe këtu herë tjera për shpalljen e mokrës zonë malore që është 1.300 metra mbi nivelin e derit. Pra institucionet e shtetit nuk funksionojnë. Je i vetmi shtet sot që praktikisht nuk ke gjykatë kushtetuese. Je i vetmi shtet sot që ke një krye prokuror përkohshëm, ke një kryetar shikut përkohshëm. Këto janë qeveri përkohshme zyrtarisht.
është të kotë të ndjekësh dhe të mundohesh të krijosh marrëdhënie institucionale me një qeveri ilegjitime. Këta janë thjesht qeveria e bandave, ta punojnë për shullazrat e radhës, për Balilin, e vetëm e problem që ka këta sot, është çështja e Tahirit, asnjë çështje tjetër. Bledi, pasojat se jemi gazetarë me dovëtojnë më njëherë, dhe edhe dënë është një... Pasojat janë pa diskutim efekti ekonomik. Për shembull, më lart se 50 firma të Kosovës kanë deklaruar bojkotimin e raporteve ekonomike me Shqipërinë. Ky është lajmi i keq i parë që vjen, që do thotë ka direkt një impakt në, jo vetëm në raportin, le të themi, romantik që ka Shqipëria me Kosovën si vend mëm e bi, por edhe për raportin që ne kemi dhe ndërtojmë me Kosovën, që nuk do të jetë vetëm raport romantik, por edhe raport ekonomik. Pra, ne jemi një dy vende që flasim një të gjuhë, kemi një të gjakë dhe zihemi për taksën e patatas. Jemi një të vend që ndërtuam një rrugë patriotike, rrugë kombi, për të lidhë me njëri tjetën dhe sot një të rrugë e taksojmë, kjo është impakti i parë. Ta shënë në flasim pak me këmë tokë, a duhet taksuar rrugë e kombit? Unë mendoj që rrugë e kombit duhet me mbahet. Pra është një rrugë që gati ka hyrë në 10 vjetë, mos gabon diku nga vitin 2009, rruga u përmbyll, nisën vitin 2007-2006 dhe u mbyll vitin 2009, efektet e para i dha, qytetarët i dhan mbështetje qeverisë atëherë duke rimandatuar për një mandat dytë me drejtën e një qeverie që kishte një vizion për të ndërtuar dhe faktet janë. Tani kemi një qeveri tjetër e cila thotë që harxhon 550 milionë euro, 550 milionë euro për 4 vjet për ndërtuar rilindjen urbane, e cila për mua personalisht, për te shijes personale, nga impakti që ka, është një shkatrim urban dhe bollë shikoni se çfarë ka ndodhur me rilindjen urbane në Dibër dhe në Shijak, të cilët pllakat majolike janë dëmtuar dhe rilindje urbane ka ndodhur edhe në Durrës dhe pjesë e rilindjes urbane është edhe Veliera, janë 6 milion euro të hedhura për një beton i cili shkatroi edhe një mur antik roman që ndodhe në afërsi të Torrës dhe sot edhe vetëm një javë më parë qytetarët e Durrës tani një javë më parë se çfarë impakti skandaloz ka ai projekt. Pra, unë shikoj aty kompani me po sill disa raste për të kuptuar se çfarë ndodh me parat dhe çfarë do ndodhte me parat realisht po të ishin përdorur në mënyrën e duhur. Pra, aty në Veljer, sepse ajo është underground, kishin futur makina të zjarrfikseve për të larguar ujin. Pra, me pompa të fitnin ujin për të hequr qytani, Durrësi është një zonë problematike në nivelin 0 deri. Imagjinoni një projekt 6 milionë euro, i cili duhet patjetër që të mirëmbahet edhe aty. Edhe aty është edhe kjo është një kosto, thonë kjo. Unë mendoj që rruga e kombit duhet taksohet, por nuk duhet taksohet nga ana e kompanive private. Unë mendoj që RSH-ja, ne kemi një institucion që quhet Autoriteti Rrugor Shqiptar me drejtor afrim qendrën. Drejtori i mëparshëm i asaj rruge është në burg, dashamirxhika i akuzuar për abuzime dhe shpërdorime në rrugën e Elbasanit. Një projekt, një gjyq i cili duhet verifikohet, duhet parë se si qyshet tek, sepse është e çuditshme shumë kjo. Dashamirxhika është arrestuar për një përpara që shteti i ka edhe në xhep, që nuk ka përmendur ende. Janë të dy thot balli së djathtës, krenohen me këta qyshe. Nuk e isha donë ta bënte deputet Bledi, thot, por ja morën në kthesë, ndaj është i zëmëruar me bashkë. Dhe thonë dhe një tjetër, konflikti interesi zoti Malo, thot, koka i të vësijakë në balliun e 55-ës. Bledi ishtë gjelos për balliun, se është deputet dhe është një sukses në fanë. Po, kjo është shumë vërtet. Si mos në fanë atë, dhe balliun është një sukses shumë. Unë e... Kjo është një shaka shumë mrekullueshme, është një dashamirës dhe tanë, të cilë nga e kanë ndërguar në fotografi. Unë dhe të një klemë. Kanë ndërguar fotografi dhe klemë, si këta më të mjetë. Dhe të blebit, të dy afalve e kanë ndërguar. Klevis, jam nga Laçi, më thotë njëri, që i ka ndërguar. Ah, oke, për që ndërgjësim Laçi. Ka një zhullim të rinë me se me të rinë, duham zhullam neve, e siguruar një provë që dikush nga këta penditot, ka thënë, e siguruar provë në Gjukat, përkori Prenqi, që i ka dërzuar 500.000 euro, personalisht se me të rinë, që është një gjere. Kemi dhe një penditot që neve e quam në atër në Itali, por Partia Demokratike e ende nuk e ka depozituar ta din, për këtë ekstra din, palishën, dhe i Ministrës Drejtësisë, që ndo?
përsa i përket që pse nuk është dëmtuar. Na dërguan njerëzit këtu të sigurinë të provës. Përsa i përket këtyre që nuk është dërguar, ajo pritet që të bëhet dosja e Mirëfillit, të mos tranzitohemi që dosja të jetë sa më e saktë, që sa i përket ministrit të drejtësisë. Por duhet kemi parasysh një gjë, kjo ministra është një ministër që as vetë nuk e di pse është aty. As vetë nuk e di se çfarë duhet bëj aty, thjesht zbaton me urdhrat. Këtu ka ministër drejtësie, ministër brendshëm, ministër të jashtëm, ministër të financave, kryeministër, kryetar gjykatë, krye prokuror, një njeri. Është Edi Rama. Sajmir Tahiri, çfarë provash duhet ta për Sajmir Tahiri? Përgjimet e habilave. Avionin që ra, karabizimin i vendit, të gjithë vendit. Vetëm Mokër ka pas rreth 12 plantacione kanabis, të cilat gjysma atyre drejtoheshin nga Habilaj. Dhe kur e dinin se njerëzit të harrojnë, po është e çuditshme kjo, sepse në 2016-ën ka qenë një çift çek turist, të cilët kishin ardhur në Shqipëri për turizëm dhe arritën të gjenin plantacionet e kanabisit, plantacionet që nuk i gjenë dot policia shtetit. Dhe nxitën këto fotografi në Facebook. Po, e di çka për të treguar se kjo është tani se që i thotë atë se nuk ai. Se ka dhe kam lexuar një sinim të tjerë. Ai thotë do ne çoj se mitaj me helikopter i fotografuar ashtu. Dhe bën vund aty policia sikur i pren, ai thotë pse sot theva ditën e nesme se janë sigurt që ato nuk u pren. Tani nuk ka nevojë çështja e Tahirit është shumë e qartë, sa Emir Tahiri ishte koordinatori i qeverisë me bandat e krimit, ishte koordinatori i qeverisë me çështjen e kanabisit, ishte koordinatori i narkotrafikantëve me Edi Ramën. Sajmir Tahiri është kumbari i parave të cilat vodën zgjedhjet. Dhe ky kumbar kishte një drejtues, kishte një shef, emri i cilit është Edi Rama, kryeministri, që është sot. Nuk është rastësi, sot çdo shqiptar po të thosh qeveri nuk kupton drogë. Po të thosh drogë nuk kupton qeveri. Kjo qeveri dhe droga sot janë bërë njësh me njëra tjetrën. Si mund të kemi ne sot një shtet i cili mund të përfaqësoj problemet e shqiptarëve, ndërkohë që ky shtet, kjo qeveri është më e preokupuar në mbrojtjen e Sajmir Tahirit, të cili kanabizoi një vend të tërë dhe e mbrojtën me forcën e kartonave të vjetër në parlament, ndërkohë që qindra të rinj për një cigare hashash sot bën një vit e dy vjet burg. Sa të rinj kemi sot në përburgje? Gjatë këti mandati, sa të rinë kanë futë këta në përburgje? Sepse vetë një shpresë për rini nuk ishte më asë shkolla, nuk ishte më asë punësimi në një biznes apo në një instancë të qeverisë, por ishte punësimi në përplantacionet e kanabisit. Kjo ishte vetë një mënyrë punësimi e kësaj qeverie. Kur kjo ta 360.000 vëndë punë, 300.000 vëndë punë, kjo kishte 300.000 vëndë punë në plantacionet e kanabisit, por nuk bëhet një shteti atyre. Nuk bëhet një qeveri, nuk qeverisët vendin në atë mënyrë. Sepse nuk sjell absolutisht asnjë tardhë, artësi tardhë për vendin. Sepse paratë e drogës nuk shkojnë në përshkolla, po shkojnë në xhepat e atyre që drejtojnë. Paratë e drogës nuk shkojnë tek qendrat shëndetësore, nuk shkojnë në rrugë, po shkojnë tek xhepat e atyre që drejtojnë. Ky është vetëm kryeministri që një ditë para fushatës ishte me shpinën e qara, para zgjedhjeve. Dy ditë mbas zgjedhjeve i doli një vil me mira katrorë aty. Dhe sot akuzon njerëz të opozitës, si paska një dil, një person që nuk e paska deklaru. Dakor, hajde të merremi, të qojmë qofshin ata të opozitës, apo të kujdo. Po kur i ke njerëzit të majorancës? Ku i ke ato qindra mijëra vjedhje? Kontrollin e shtetit flet për 740 milionë euro të vjedhura. A ka ndodhur gjatë pasit kësaj qeverie? Ka dalë një dosje re, dosje Alketi Shon, Duan Zuan, në të njëri të sforcës për të kondoluar një bërgjë një qëtarë. Kanë do rekundit. Dhe dije në grupin parlamentar për të socialiste në për debate, a i e vëdim se së pronuncua, por me sa bi unë nga njëftimet e gazetare, ose të vësitën e gazetare, a i se e ka shpërfillur dhe Taulant Ballën. A i për të shpërfillur, a shpërfillur, a ka shpërfillur. E pra, konës, Taulant Ballë nuk duhet shpërfillur, Taulant Ballë është kryetar grupin parlamentar për të socialiste dhe si tjil ka drejten e vetë kërkoj e logari dhe bën mirë. Ka gjithë dhe bëdhe partia demokratike me deputetë dhe sa, dhe kur problemet që krijohen brenda grupit nuk duhet kalojnë heshtje si që zoti Basha bën. E para, e dyta, dje Partia Socialiste i ka kërkuar zotit Hyseni në mbledhje të grupit që të dalë dhe të bëj avokat, jo avokatin, po të argumentoj që ndrimet që i ka. Dhe në fakt nisi, televizionet pranë opozitës, që dje morën intervist njerëz
një prej pronarëve të pretenduar, zotin Bua Mosgabuan, e kanë marrë një intervistë, dje, dhe sigurisht që zotin Bua, me urdhër partije, dje... Dolit e raport të vëtë me Muhammed Vedi... Pa marrë, nuk është rëndësishme për Vedi Mena, sepse Metin unë e kam shumë mirë, është gazetar, është televizion, por televizion e këponon për mendimin tim, është televizion që duket sikur ka një qasje shumë takit me qeverinë, dhe ditën kur bëhet mbledhja e qeverisë, mbledhja e grupit parlamentar dhe kërkohet deputetit që të sqaroj situatën me dokumenta, dhe në fakt nuk del dokumenti, por nuk del deputeti me dokumenta, por del në televizioni me intervistë për llogaritë deputetit, që këtu gjërat në kërcasit pak. Gjithsesi, çdo media është e lirë edhe të nënshtrohet, sepse kjo është liria e medias, por kjo është demokracia. Njerëzit zgjedhin se me këtë do jenë dhe çfarë do bëjnë. Sa takon zotit Alket Hyseni? Zoti Alket Hyseni akuzohet për shumë më shumë se sa që akuzohet zoti Frank Frokaj në Lezhë, i cili u arrestua në kryet e një grupi, si me qenë grup terrorist, për abuzimet me tokat. Unë jam për zbardhjen e dosjes, edhe të zotit Frank Frokaj, i cili në fund fare ta siguroj që dhe vetë me gjithë që ka bërë dëm ka qenë lëshimi i certifikatës së familjare për njerëzit që përfitojnë ajo. Që aqë ka kompetencë, ajo është të vetëm që qakut dhe... Që të kuptojmë diçka, si ndodhë tjetërsimi i pronës, du të kuptuar, ka janë vetëm tre dokumenta, është akti marës në pronës, akti marës pronësi, akë më për të ja mos të bëhem, është një dokument që ka të bëjë me hartën dhe certifikata familjare. Pra janë vetëm tre dokumenta me të cilat realisht përmbyllet procesi i marrjes dhe i përfitimit të tokës në mënyrë pa drejtë apo qoftë të drejtë. Në dy nga dokumentet, dokumenti kryesor, akti i marrjes së pronësisë së tokës lëshohet nga Këshilli i Qarkut. Ndërkohë, dokumenti e hartës lëshohet nga hipoteka dhe sigurisht certifikata familjare lëshohet nga bashkia. Tashmë kjo qeveri, me kryeministrin Fatmir Xhafaj, përveç se e njoftoi operacionin dy javë para se të ndodhte, dhe kjo vetëm në Shqipëri ndodh, që ministri i brendshëm të deklarojë se kush arrestohet dhe kur do të arrestohet, dhe jo prokurore e përgjithshme e përkohshme, po të doni, dhe këtu pra, ky është standardi dyfish, dhe kjo duhet denoncuar me kujdes nga opozita, sepse ne nuk kemi hallin politik të zotit Frokaj apo faktin që zoti Alket Hyseni ka marrë 11000 metra katrorë, unë jam i sigurt se ai jo 11000, por ka marrë edhe 12000 hektar tjerë, apo kjo është mohabet tjetër. E vetme gjë që ne duhet dhe opozita duhet bëjë kujdes është të identifikojë rastet konkrete për të kuptuar realisht se si ky pushtet po rrëshqet dhe ka rrëshqitur tashmë, ka rrëshqitur në një proces diktatorial në mënyrën se si i gjykon dhe se si i heton njerëzit dhe si kjo gjitha bëhet në dëm të njerëzve të opozitës dhe para punës dhe gabimi i madh është se si opozita heziton duke njohur standardin, heziton mbrojë njeriun e vet. Opozita shqiptare nuk e ka mbrojtur, Partia Demokratike nuk e ka mbrojtur zotin Frank Frokaj. Kjo është skandaloze. Pse është skandaloze? Skandaloze duke ditur fare mirë se si po veprohej dhe se si u veprua dhe se si fa i njëjti gjyqtar që dha masën e sigurisë arrest në flagrancë të zotit Frokaj, vetëm 2 ditë më parë kur u pa realisht se çfarë kishte firmosur, vuri dorën kokën dhe e liroi, sepse praktikisht arresti në shtëpi është lirim dhe pasi mund të bëhet verifikim mas arrestit, ai zoti Frokaj si është thotë. Përama, dëmi që i shkaktohet opozitës, dëmi që i shkaktohet zyrtarëve dhe intimidimi që ndodh, pastaj është ai që shon. Kush është efekti? Ta siguroj. Efekti është të gjithë këshilltarët e LSI-së që po ikin nga lëvizja socialiste po ndegrin sot, po çfarë po ikin ata? Për standardin e demokracisë që ofron Edirama, gjallë mbot jo, po ikin sepse e din fare që kryetari i Këshillit të Qarkut të Korçës, jo s'ka lidhje përfitimi është gjëja më e vogël. Këtu është frika madhe sepse me rreshtje drejt shtetit policor, në krye policin Fatmir Xhafaj i ka intimiduar gjithë njerëzit dhe sigurisht njerëzit e LSI janë nga ato njerëz që kanë ngrënë ke sahani dikur dhe tashmë nga sahani po shkojnë këtu tek sjellja e Dramës. Një dy gjëra njërë për ato që tharë. Përsa i përket denoncimeve të kësaj opozite, u mendoj që në histori të politikës opozit që ti vërtetohet çdo denoncimi saj nuk ka patur, duke filluar që nga rasti i avionit e deri tek ministri i fundit i kësaj qeverie, qoftë për lidhjet e kësaj qeverie me bandit, me kriminel të pasuruara me fotografi nëse parlamentit, në deklarata për shtyp, pra përsa i përket denoncimit, mendoj që kjo opozit, bashkë me leadershipin e saj, e kanë kryer funksionin e tyre. Në qoftë se vërtetohet çdo akuzë opozitës në 4 vjet dhe pasaj të humbë zgjedhjet, atëherë pyetja nuk është se çfarë fal kishte opozita, apo pse nuk funksionon sistemi zgjedhor.
sepse nuk ka shqiptar sot që nuk e di që Edi Rama është lidhur me krimin organizuar. Nuk ka shqiptar që sot nuk e di që ekonomia sot është më keq se ç'ishte para 5 viteve. Atëherë si u votua ky njeri? Me vota të blera. Çfarë analize do të bëjmë ne? Do thotë dikush që janë thotë të dytë nuk e njohin frikën, ndaj janë të djallë. Dhe i kemi model çunat dhe jemi dakord me atë që ta foli nga laç. A mund të thonë? Ja, një minutë të mbaroj. Çfarë analizë pjesën e djathtës? Më intereson shumë pjesa e djathtës. Jo, thjesht kjo pjesa që unë identifikoj me djathtën, e kam vënë se do doja thjesht prajsa. Do thotë dikush se bleg djathtë, opozitës nuk i bëhet opozitë me media. Do ku dojnë botët, opozita ku bën opozit dhe media këtë natë. Opozita vetëm fjalën ka. Bëhet të kujtë. Jo, kjo është gabim dhe këtu në fakt dojë të korrigjoj. Ja, një minut të parë, të parë, që nga me shumë interes të vëshja, kjo loj. Qoftë për këtë që opozitës nuk i bëhet opozitë. E para njërë, nuk besoj që i është, si të është opozitës për i bëhet opozitë, për kërkojnë një analizë për të forcuar opozitën. Dhe këto janë diskutime konstruktive të cilat opozita shqiptare i mirë pret. Dhe Partia Demokratike është parti që ka hapur dyert të saj jo vetëm për ata që identifikohen si të djathtë, por ne tashmë i kemi hapur dhe për njerëz që janë me background të majta, sepse çështja kur ne që ne po ngrim sot, që është inkriminimi i institucioneve të shtetit, rrënimi ekonomik, shkatrimi apo si thua goditja që po i bëhet afrimit të Shqipërisë me Kosovën, bashkimit kombëtar shqiptar, këto janë interesa kombëtare. Jo partijake. Ti lëm blenë të lutëm. Dhe si të lutëm. Të lutëm. Edhe si i tillë, edhe si i tillë, ky bashkim është i hapur për cilin do. Sa ka kritika për opozitën, dakord. Por sot, ky është i vetmi vend që në 5 vite të qeverisë, nga një njëti kryeministër, më shumë do gjejmë analiza për opozitën, pse kështu dhe pse ashtu, se sa po dëgjoj, o zotëri, pse ke bandat në përministri, pse ke fut kriminel parlament. Për sa i përket zotit Alken Hyseni, nuk pres absolutisht asnjë gjë nga një person i cili është kushëri i zotit Lamaj, policit të vrarë në kombinat, nga Mark Froku, i cili nga Arben Froku, i cili ishte kandidat i listës Partisë Socialiste. Çfarë të presur nga ky zotëri? E ke bërë komentë. Blendi, nga këtojnë në shumë njerëzë. Atëherë. Një ide të ndërë. Duhet seruar, duhet seruar disa gjëra. A pjesa e opozitës në opozitës? Pak a shumë kemi sjetë, a? Që dhe thotë, unë i pare, unë jam kritik me opozitën, sepse unë duhet që opozita realisht jetë alternativë. Klevizi thotë, pse nuk në votojnë njerëzit neve në mbas 5 vitesh qeverisje. Jo, nuk thash atë. Jo, dakord. Jo, nuk e votoj. Ju thatë, zgjedhimi më logjik në jo. Nëse zgjidhet të votuan, kjo është një tjetër dështim i opozitës. Pse? Zoti Basha, kryetari yt, u fut në 18 maj me një marrëveshje që u mbyll me një çepallim thotë Turzhej. Dhe në fund fare doli, mori gjithë ministrin që kërkoi dhe mori edhe një drejtori krejt palidhje siç ishte Osheja, siç ai duhej Lulzim Bashës, dy javë para zgjedhjeve. Osheja vetëm ai mund ta shpjegojë, por kjo është mbet tjetër. Pra, zoti Basha u fut në një marrëveshje për të kërkuar garanci për zgjedhje, bëri shumë mirë, pasi qëndroi 2 muaj në çadër dhe me çadrën bëri shumë mirë. Dhe në momentin e fundit kur ti thua që un kam marr garancit për zgjedhje të lira dhe të ndershme dhe kam mekanizme të mirë për t'i kontrolluar dhe thjesht momentin që i humb zgjedhjet dhe kur shef që rrezikohet posti i kryetarit të partisë dhe ti në mënyrë jo legjitime, mënyrë gati komuniste, duke ndjekur të njëjtat hapa që ka ndjekur Edi Rama në raport me kundërshtarët e tij brenda partisë, nuk lejon zgjedhje dhe për si alibi për të mbajtur postin e partisë, vetë ngrihesh dhe thua që kanë vjedhur zgjedhje, këtu ka diçka që nuk shkon. Këtu ti bësh i pabesueshëm me publikun që të ndjek. Nuk është çështja për demokratët që mirë keq nuk kanë kushtin sepse për Partinë Demokratike do votojnë. Dhe ato janë rrudhur dhe vota e zgjedhjes 25 qershorë të treguan. Ajo që duhet kuptuar mirë është që pa qenë i sinqert me veten, pa qenë i sigurt dhe i sinqert në raport me njerëzit që ke afër dhe më pas kur bësh i besueshëm për njerëzit që ke afër, ti i besueshëm edhe për publikun, atëherë kthesh në alternativë. Unë kam një alternativë time. Shqiptarët, tashmë unë kam qenë ato që kanë besuar që po ikin për shkak të qeverisë shqiptarëve të Edi Ramës. Jo, unë besoj që shqiptarët po ikin se realisht nuk shohin alternativë dhe më shumë se sa për shkak të qeverisjes së Edi Ramës, shqiptarët po ikin sepse nuk shohin alternativë ke Lulzim Basha. Duket absurditet të mendosh që një nga ministrat më suksesshëm të 8 viteve të qeverisë Partisë Demokratike mos e quhet alternativë. Është alternativë të thuash që ne do heqim taksën e
rrugës kombit. Është alternativ të thuash që ne do të çojmë Shqipërinë me taksë në shesh në 9%, ka qenë 10% në kohën e partisë. Kur edhe formën e thotë 10%, po. Në taksë është janë alternativa këto, e para. E dyta, për sa i përket çështjes së marrëveshjes, si ta mbyllim një herë mirë këtë çështje. Marrëveshja erdhi si një këshill i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e cila u ndoi. Vaj, vaj, apo dorë në zgjedhje të lutur. Ti që një ambasador ti do të lutem ta shpjegoj pak të drejtë. Do shprehni në një raport për të dhënë. Ti lutem ta shpjegoj pak deri, ta shpjegoj pak deri në fund këtë. Marrëveshja 18 majit është provë për Partinë Demokratike që ne vëmë interesin kombëtar përpara Partisë Demokratike, se nuk kishte asnjë deputet përfshirë këtu dhe kryetarin e Partisë Demokratike që nuk e dinte që është shumë vështirë që në 28 ditë të shpalosësh programin, të shpërndash deputetët, të bëhet fushata. Ndërkohë që pala tjetër kishte 3 muaj që e fillonte. Por ishte në interes të marrë. Në Kroatisë kishte një vit ata që kishte filluar. Një vit, 2 vjet sa do. Një vit, 2 vjet sa do ju ka pak rëndësi ajo. Rëndësi ka kjo që ne ishim koshient që në 28 ditë do ishte vështirë. Po ne vëmë interesin kombëtar përpara interesit të Partisë Demokratike, se në interes Partisë Demokratike mund të ishte që mos futemi në zgjedhje, se s'kemi kohë. Po ajo mund të sillte destabilitet vendit. Dhe është kjo pikërisht ndryshimi, ndryshimi i Partisë Demokratike nga Partia Socialiste. Leli, përse insiston që u gabua nga Partia Demokratike? Përse ju grupi mrekullues, grupi të rinj ku fut Julin, fut Valbona Mezini, fut shumë njerëz që unë u admiroj. Nuk ka lidhje. Përse do të bashkëpunojmë në front me Gerd Rulin, me Zambonin, me atë patë? Të lutem, më lërë kemi një gazetar që jam shumë mirë këtu ku jam. Më pëlqen shumë. Nuk kam lidhje fare me Partinë Demokratike, nuk jam asantar i Partisë Demokratike. Jam këtu diku sot. Sot ne di sot opozita nxjerr me shesh sot mirë për të thosur. Pikërisht. Kur ministri nuk reagon, çfarë duhet të bëjë opozita? Çfarë do të bëjë për opozitën? Opozita duhet bëjë atë që bëri me këtë. Po e zbuloj këtu me që shjakun e kam shumë për gjanë edhe për shkak një afiliacion që kam që në voglime të televizion. Opozita do të bëhet e që Sali Berisha i ka sugjeruar që në vitin 2015 dhe nga ka thënë dhe në zyrë vetë. Sali Berisha thotë që kjo qeveri bie me vetëm një muaj protest me 500 veta, gjojnë mirë, me 500 veta, dhe kjo le të shërbej edhe si një loj alerti për ata që e duan realisht opozitën dhe kundërshtojnë këtë qeveri, me 500 veta në shesh, kjo qeveri bie për një muaj. Dhe kush është fakti? Në që në muajnë e parë të Çadrës, që në muajnë e parë, qeverisë ikën 4 ministre me në krye atë ministrin e Hashashit, si që tha Klemis Balli, me gjithë se unë për Hashashit kam një teori tjetër, për tjetën teori që kam edhe për kullat e Tiranës. Qeveria ra në 4 ditë, praktikisht qeveria e Tiranës ka rënë në momentin që ka ikur Samir Tahiri, ka ikur Ilir Beqe dhe ka ikur dhe 2 ministre që nuk kujtohen për momentin. Dhe që në këto moment, ajo qeveri ishte thjesht një vagancë. Edhe zoti Klosi për më tepër. Që do thotë, kjo qeveri bie në momentin që opozita është e vendosur ta rrëzojë. Unë nuk shoh realisht një bindje, një vullnet të Lulzim Bashës dhe grupit të tij parlamentar për ta rrëzuar këtë qeveri. Dështimi më spektakolar i mënyrës se si bën opozit Lulzim Basha ka qenë votimi i Arta Markut. Ka patur një aksion të koordinuar me Lëvizjen Socialiste për integrim, për të bllokuar votimin dhe si ishte bllokimi i votimit, sepse ta tregon Lëvizja vendose në Kosovë, bllokimi i votimit bëhet shumë thjesht. Merre kartat dhe futen në xhep. Jo, kishin kartat dhe linjën tavolinës që bëri Partia Demokratike. Dhe po ta mendoni mirë, Arta Marku në fundit është zgjedhur me kartën e Oer Bylybashit dhe të Gens Pollës. Domethënë është kaq ironike për të kuptuar se si opozita harrohet në aksion. Sa doni ta rrezoni qeverinë, shkoni ngulni në shesh, udhëheqni popullin. Nëse ju nuk shfaqni si alternativë, mos thëni se ju ka kota. Ju votuar tha Edi me kartën e Gens Pollës. A nuk është vërtet? Tani, e para. Ne morëm kartën. Taulan Balla e keni me zëdhe figur, më sirë një ju farë. Pse të ka vajnë, pra? Një minutë. Një minutë. Një minutë. Një sekundë. Se është kërë e lëjtë e litarë një është, Levis. Kështë një sekundë. Një sekundë. Dakor, në rrëve. Votimi Arta Markut, opozita u çuar për të hyrë në kushtetutës. Dhe të bërja atë që ishte mundësi brenda rregullave të demokracisë. Do të jemi sinqert, nuk duhet marrë shumë nga parti të tjera, si vetë vendosja. Ajo ishte mënyra se si ne e zgjodhëm që të përballemi. Ajo arriti diçka. Është fakt që çdo shqiptar e di që Arta Marku është zgjedhur në thyrjet kushtetutës. Dhe ky ishte qëllimi që shqiptarët të jenë koshient. Zotëri që ju sot nuk keni një kryeprokuror
Të vërtet, po keni një krye prokurore Edi Ramën. Zonja atje është për të ngrohur karrigen. Kjo e para. E dyta, për sa i përket, në në folëm tu, kemi majorancë lidhur me krimin. Kemi majorancë e cila ka vjedhur taksa paguese shqiptar. Kemi majorancë që s'ka asnjë investim në infrastrukturë. Kemi majorancë e cila ka larguar, jo sjellur, po larguar investitorët tuaj si Sheratoni. Ne kemi 15 ministra që bëjnë marrë vetë. Ne kemi 15 minuta. Nuk është çështja kush e marr, është çështja pse iku. O lë iku. Tani 15 minuta. Ne ai gjen në pisë. Ne kemi në plus. Ne kemi në plus. Ta thuash. 1 minutë lutem. Ti nuk e thua dot më. 1 minutë nuk e thua dot më. Kjo është problemi i opozitës. Opozita nuk flet dot për emrin e oligarkëve, sepse ky vend ka oligark. Dhe që farë një oligarkët? Një sekund, oligarkët janë ato që Lulzim Basha, kujtari, i thotë kështu së termë, por nuk ka, nuk i përmend, nuk i përmend dot. Jo, edhe kur i përmend dot, po nuk i përmend dot më bot. Po nuk e thua dot. Po s'ka ndihmë të mos marrë atë. Unë nuk e pas marrë atë. Unë nuk marrë atë. Nuk e marrë atë. Se këtu je, jo, nuk e di, unë nuk marrë kush ka këtu. Unë merrem me çështjen, se kanë dëgjuar se do të bëhet edhe uaj nga Shqipëria. Ti sot ke një shtëpi si një ende mbahet me rrugën e sport, uaj që ka ndodhur. Ti nuk e di se do të bësh një letrinë me sot. Ta shoqëroj se ka marrë markat e hotelit. Krimin organizuar që do të jetë në qeverinë. Në të gjitha aferat korruptive të kësaj qeveri, në të gjithë rënimin ekonomik të kësaj qeveri, të vish dhe të diskutosh, se qëfa fjali e tha, apo nuk tha, opozita është absurditet. Është absurditet. Është retorik. Atëherë, unë i bëjthire Klevisit, edhe deputetët tjerë të rinjës të partijës demokratike, sepse po paragjykohen, për mënyrën se si po bëjmë politikë, pra nuk ka në ndryshim nga ta që ikën, të me këta që erdhën. Ma dhe këta që erdhen, fatkeqësi, dhe unë jam shumë, më ndjen shumë keq për këtë pjesë, sepse unë dua që të rinj, se unë dhe unë i ri jam në fundit, dua që të rinj të jenë zëri prioritar, ka do të jetë PD-ja ndryshe, jo PD-ja që ishte, me që PD-ja që ishte, kishte mëkatet e veta me lumë, ka marrë edhe miliona vota kundër, dhe mirë të bëhet që të vënë mend. Tash në qoftë se ta do të kuptojnë, që do të kthejnë alternativë, së pari do të vënë të flasin me emra, me fakte. Të thuaj që kjo qeveri bën drogën dhe kjo qeveri abuzon është gjyre më pasra, sepse s'ka opozitë që nuk vjet, s'ka qeveri të shumë. Tash në unë të nërë thëmë të levisë. Vendi sot po taksohet më shumë se kur ndërkohë me një periudhë të vështirë të vendit. Nuk duhet të them se kur kanë filluar të flasin kundër qeverisë dhe kur ke filluar ti, sepse nuk kam këtu të bëj këtë krahasim. Ti je aty dhe ti je ligjvonës zotëri. Këtu duhet të kuptosh rëndësinë e detyrës që ke. Unë pandet thash, ti thua që iku Sheratoni dhe unë pyes kush e mori tokë ti nuk më thua dot, sepse kryetari i partisë sonë nuk e ka ndar ende mendin nëse duhet të jetë me pushtetin, me popullin apo me oligarkët. Ky është dyshimi i shqiptarëve. Po, fjallë e fundit. E para, unë kam zero interes, unë nuk merem... Së përëm që ke interes një? Unë kam zero interes të merem me një biznesmen apo një tjetër. Nuk me intereson. Unë kam vetëm një problem, që është kjo qeveri, e cila për largon investitorët e huaj. Ato që ose nuk e merë njëri, do të amari tjetëri. Unë do preferoj që investitorët huaj, që të turizm, në bujësi, ku të doni ju, të ishin pjesë e ekonomisë shqiptare. E dyta për ta mbyllur. Opozita është shumë e qartë në qëndrimin e saj. Çdo diskutim kundrejt mënyrës se si bëhet opozit, ka vende të caktuara ku bëhen dhe janë të mirëpritur për të dhënë kontributin e tyre. Kjo të më thotë në mënyrë të rëndësishme. Ju falëve që kishan studi. Të nërëve të diskusin, një studi në Bledja në Kokën, me këtë e gazetar të minjohë, të nërëve të kishan studi. Isë kënajsi. Do të stojë dhe një pjetër. Pa tjetër. Sepse edhe debati ishte shumë me interes për njerëzit, do të lezë edhe mesajt e fundës i kam tu, në Kërish Balim, deputetit për Parizmë Këtikët të nërëve që ishe në studi, na duhet edhe ajo grim dhe ajote për televizion dhe për emisione, të nërëve të diskusin, të nërëve të nërëve.